Qa jo vinë në mendje kur shikoni këto. Pikërisht do e bëjmë prap cheesecake-un japonez. Tani unë bëra atë të pari me Nutella dhe me biskot. Problemi është që unë nuk e provova se unë harrova fare që isha bërë, e lash 3 ditë në frigorifer dhe ajo ishte zbutur aq shumë sa nuk haj. Prandaj unë nuk bëra video. Kësaj radhe do ta bëj me kos grek, me kremin e lotusit dhe me biskotat lotus. Në versionin e madh të kosit grek do hedh pak te kjo kupa, do shkri pak krem lotus dhe do t'ja hedh brenda. Një shoqe ime e kishte provuar me këtë kremin lotus edhe tha Dori, tha është fantastike, është komplet tjetër gjë nga vetëm me biskota, tha. Kështu që duhet ta provosh. Nuk më la kurioziteti. Okej, kjo është gjendja e kosit, do shkri pak kremin tani, do i hedh pak brenda, do t'i hedh sërish kos, pastaj do t'i vendos biskotat nga sipër. Okej, kjo është gjendja e kremit, pasi e dogja një sasi kremin lotus, sepse e futa në mikroval, po më thuaj që s'di të gatuash, pa më thënë që s'di të gatuash. Do ta hedh kremin këtu. Okej, vazhdojmë. Ecim. Kjo është gjendja, do t'i hedh prap kos, se më tha bie, 1 minutë. I hedhim prap kos nga sipër e biskotave. Vendos biskotat në këtë mënyrë. Që nga qik të mëdhaja. Po i këpus dhe po i vendos kështu. Okej, biskotat ja vendosa, tani do t'i hedh prap krem lotus nga sipër. Kjo është gjendja e cheesecake-ut deri tani. Kështu duket. Do ta vendos në frigorifer dhe do ta nxjerr pas 3-4 orësh. I ka na bëft mirë dhe provojeni.